Themelimi i Universitetit të Prishtinës ishte ngjarje historike për popullin e Kosovës, si edhe për mbar kombin shqiptar. Kuvendi themelues i Universitetit të Prishtinës u mbajt më 13 shkurt të vitit 1970, kurse 2 ditë më vonë, më 15 shkurt, u mbajt edhe mbledhja solemne e kuvendit dhe pikërisht kjo datë u shpall dita e Universitetit të Prishtinës. Për 53 vjet me radh dolën gjenerata të shumta të diplomuara nga 14 njësitë akademike. Ndryshime në programe studimore e përmbajtësore të tyre u realizuan çdo vit për ofrimin e studimeve më cilësore. Madje që ky rrugëtim të vazhdohet, drejtues të Universitetit Publik të Prishtinës nëpërmjet zyrës për zhvillimin e karrierës organizojnë ngjarje në të cilat pasqyrojnë sukseset, ngecjet e sfidat, të cilat lidhen me ngritjen dhe ofrimin e studimeve cilësore. Ngjarja Karriera Up e organizuar për herë të katërt në Universitetin e Prishtinës, qëllimi të cilës është orientimi të rinjve në karrierë, duke i lidhur ata me kërkesat e tregut të punës, shpalosi 2 raporte. Gjurmimi të diplomuarve në Universitetin e Prishtinës, cilësia e studimeve dhe rruga drejt punësimit. Si dhe raportin tjetër, vlerësimi për përgatitjen profesionale të studentëve nga perspektiva e punëdhënësve. Raporti gjurmimi të diplomuarve në Universitetin e Prishtinës, cilësia e studimeve dhe rruga drejt punësimit, qëllim kryesor kishte vlerësimin e rezultateve programore të studimit në UP dhe përparimin në karrierë të diplomuarve. Raporti identifikon ndikimin e programeve të studimit në zhvillimin personal dhe profesional të diplomuarve, si dhe punësimin e tyre. Në Universitetin e Prishtinës, nga 100% dhe studentëve, 66.26% janë gra dhe 33.74% janë burra, nga komunitetet shqiptar, serb, bosnjak, egjiptian, rom e turq. Nga 14 njësitë akademike, përqindja më e madhe të rinjve student janë në programet e fakultetit filozofik me 34.2%. Kjo renditje pasohet nga fakulteti i ndërtimtarisë me 10.2% të studentëve dhe fakulteti ekonomik me 7.1%. Hulumtimi nxjerr të dhëna edhe për përqindjen e të diplomuarve në UP nga viti 2017 deri në vitin 2022. Sipas të dhënave në vitin 2022, në UP diplomuan 24% e studentëve. Në vitin 2021, të diplomuar arrin shifrën prej 22% dhe në vitin 2020, përqindja e të diplomuarve ishte 9%. Raporti gjurmimi të diplomuarve në Universitetin e Prishtinës, cilësia e studimeve dhe rruga drejt punësimit, nxjerr në pa edhe numrin e të diplomuarve të cilët tashmë janë në marrëdhënie pune. Mbi 73% e të rinjve të diplomuar në Universitetin e Prishtinës në programe të 14 njësive akademike janë të punësuar ose të përfshirë në punë praktike. Me orar të plot ose të pjesëshëm janë 42.9%. Studentët të cilët tani janë në studimet e nivelit të dytë dhe të tretë, në master dhe doktorat, të cilët janë në marrëdhënie pune, përbëjnë shifrën prej 15.8%. Kjo shifër është e ngjashme edhe tek studentët në studimet themelore, të cilët janë në marrëdhënie pune ose të përfshirë në punë praktike. Drejtues të menaxhmentit të Universitetit të Prishtinës u zotuan për kapërcimin, siç thanë, të hendekut në mes të akademisë dhe botës profesionale, për të përgatitur student edhe më shumë me punë praktike në mënyrë që të jenë lider të së ardhmes. Ideja është për parë lidhjen ekzistuese që kemi me tregun e punës, me nevojat e tregut punës dhe me cilësinë e përgatitjes së studentëve diplomuarve tonë
dhe nëse kjo është ajo çfarë tregu i punës ka nevojë dhe nëse kjo është e mjaftueshme. Njëri raport ose studim përqendrohet tek gjurmimi, siç është quajtur, i të diplomuarve tonë, pra ideja është për të parë se ku shkojnë ata, nëse gjejnë punë, sa kohë duhet që për gjetur punë pas diplomimit tyre, dhe rezultati i këtij studimit ka arritur në përfundimin që 73% të diplomuarve tanë janë tashmë punësuar ose në punë praktike me pagesë, që për ne sigurisht është një rezultat inkurajues. Nuk është krejt fundi asaj që ne aspirojmë, po si të qoftë kjo është rëndësishme për ne që të kuptojmë se çfarë tjetër duhet bëjmë në mënyrë që sigurisht shkalla e punësimit të diplomuarve tanë të jetë e karakterit absolut, pra 100%. Megjithatë, kjo që kemi tashmë për ne është shumë e rëndësishme, është një përqindje e lartë, po e cila sigurisht që mund të avansohet. Studentët e diplomuar në Universitetin e Prishtinës janë të përfshirë në punësim edhe në sektorin publik dhe atë privat. Punësimi në sektorin publik arrin në 23.61%. Derisa në sektorin privat, janë të punësuar 33.3% e studentëve të diplomuar në UP. Në organizata jo qeveritare janë punësuar 4.76%. Në organizata ndërkombëtare të punësuar student të UP-s janë 3.4%. Dhe biznes personal nga 1.000 respondent, 4.15% kanë deklaruar se kanë biznes të tyre. Të dhënat e ulumtimit mbi gjurmimi të diplomuarve në Universitetin e Prishtinës, cilësia e studimeve dhe rruga drejt punësimit, tregojnë se studentët e diplomuar janë të angazhuar si punëtor në arsim, edukim e ulumtim 22.9%. Ndjekur nga kategoria biznes, financa, konsulent, menaxhim e shitje me 17.02%. Pagesa ndaj të punësuarve të cilët ishin pjesë e këtij hulumtimi paraqet një grafikon të ndryshueshëm. Rreth 26% e të anketuarve raportuan se fitojnë pagë në mes të 500 deri në 1000 euro. Pagë prej 250 deri në 500 euro deklaruan se marrin 22.80% e respondentëve. Nga gjithsej 987 pjesëmarrës si mostër e këtij hulumtimi, 26.8% apo 265 vënë në dukje se janë të kënaqur me punën e tyre aktuale, derisa 43 apo 4.4% nuk janë të kënaqur. Zana Sherifi e diplomuar për ekonomi në Universitetin e Prishtinës, tashmë është e punësuar. Studimet e saj, ajo i vlerëson shumë cilësore në aspektin e ligjërimit nga ana e profesorve dhe mundësisë së kryerjes së punës praktike, brenda hapësirave të fakultetit dhe jashtë tij. Zana krahas punës merret edhe me ulumtime shkencore, nëpërmjet të cilave përgatitet për regjistrimin e studimeve të doktoratës në Universitetin e Prishtinës. Unë jam një studente shumë krenuare Universitetit të Prishtinës, ku periuda e studimit ka qenë përgjatë viteve 2015-2018 në bachelor, në departamentin e menaxhmentit dhe informatikës në Fakultetin Ekonomik, për të vazhduar më pas edhe me studimet e nivelit master në departamentin e marketingut. Prej universitetit unë kam përfitu shumë qoftë në ndërtimin tim profesional, ka kontribuar shumë, sepse në universitet kurikulumi ka qenë një zhvilluar aq mirë, sa që të gjitha ato njohuri të cilat unë i kam pranuar përmes studimeve, i kam aplikuar edhe në praktik kur vetë se kam fillu aktivitetin tim profesional. Përgjatë studimeve nivelin bachelor, unë kam fillu krahas studimeve me krye dhe punë praktike të ndryshme, në mënyrë që përveç një urive të cilat i fitoj në universitet, të dalë dhe ti praktikoj ato në organizata në për institucionet të ndryshme. E të dy këto përvoja në përputhje me njëra tjetërën më kanë dimushëm në këtë aspekt. Kur kam fillu punën, përvoja ime parë ka qenë me një organizat ndërkombëtare, aty jam ndjerë shumë mirë sepse çdo gjë që mësoja në universitet unë arrija
vete aplikoja edhe gjatë punësime. Por normalisht më duhet të theksoj rëndësinë e jashtëzakonshme që edhe aktivitetet ekstrakurrikulare kanë në zhvillimin profesional të individit. Normalisht universiteti është shumë i mirë në aspektin e fitimit të njohurive, por kur flasim për zhvillimin tënd si individ, janë shumë të rëndësishme aktivitetet ekstrakurrikulare. Një gjë të tillë ka ofruar qendra për zhvillim të karrierës në Universitetin e Prishtinës, e që të dy këto institucione janë në përputhje shumë të mirë njëra me tjetrën, sepse funksionojnë ashtu që çdo gjë që është e kërkuar në tregun e punës, qendra për zhvillim të karrierës i ofron në formë të trajnimeve, ofron takime të ndryshme me punëdhënës potencial, e që këto përvoja më kanë ndihmuar mua jashtëzakonisht shumë në tërë këtë proces. Përvojë tjetër për studimet e saj në Universitetin e Prishtinës na rrëfen Florentina Dushi Shehu, e cila ishte gjenerata e parë në programin Psikologji në UP në vitin 2001. Florentina rekomandon që përveç ligjërimit nga ana e stafit akademik, me studentët të punohet në krimin e shkatësive të tyre për hulumtimin e tregut të punës. Unë kam studiu në fushën e psikologjisë, jam gjenerata e parë dhe ne kur është shkap psikologjia për herë të parë. Dhe normalisht ka qenë një program në zhvillim edhe sipër. Dhe kjo ka nënkuptu që në praktik, do të thënë, shumë sende kanë ndryshuar nga një herë planifikimi, ka qenë, do të thënë, më i ngadalt dhe ne kemi pasi numër shumë të madh të lëndëve. Por në anën tjetër, do thotë që ka na ka ofru neve Universiteti i Prishtinës programit tonë gjithë gjeneratës tonë, ka që një liramani shumë e madhe dhe një potencial se që ka ne mund të bëjmë tutje me profesionin e psikologjisë në tregun e punës. Është një knaci shumë e vërtet, do thotë të jesh pjesë Universiteti i Prishtinës, unë mund të flasë për kontime të studimeve, edhe nëse e krahasoj këtë fush në krahasim me studimet e mija më të tjeshme, jashtë Kosovës, ndoshta strukturimi në atë periudhë ka qenë më i vogël, por në anën tjetër një mungesë një strukturimi të tillë neve na ka lëju hapësirë të mendojmë si mund të bëhet më mirë, çka ne mund të bëjmë më tutje me profesionin ton. Kështu që ne nuk duhet ta shohim vetëm një anë gjithmonë anën negative, por duhet të shohim se mënyra se si janë të ndërtuar programet në Universitet të Prishtinës, çfarë shkaci tjera neve na kanë zhvilluar. Na kanë zhvilluar shkacinë e krimit të rjetit. Krimi i rjetit është një gjë shumë e rëndësishme ku ne zhvillohemi në karrierë. Ka dhënë një huri, do të thotë, nuk ka ofruar gjithçka të gatshme. Do të thënë shkatësinë e eksplorimit, gjetjes informacioni, zgjidhjes së problemeve, janë të gjitha këto shkatësi mbështetëse të cilat vijnë përpos njohurive të cilat ne i marrim. Por një gjë gjithmonë jam e sigurt, një gjë të tillë e besoj se të gjitha informacionet, njohuritë të cilat ne i kemi marrë në Universitetin e Prishtinës, literaturën që kemi përdorur nuk ka dalluar as pak në krahasim me universitete të tjera. Kryqë një gjë e tillë është që neve na ka lejuar të jemi të barabartë edhe në treg jashtë Kosovës, por gjithsesi edhe të mbijetojmë në tregun tonë. Kur punohet me student, kemi hapësirë që në kuadër të secilës lëndë të ndërlidhim lëndën me tregun e punës, por në anën tjetër, përpas që të pyeten vetëm për shkatë, për një huri që ata i nxënë, të pyet të punohet në shkatësi, të kuptohet që në rregull ne, do të thënë, mos të stimulohet vetëm nxënja mekanike, nxënja përmendësh, por thjesht të shohim se është një shkatësi që ne në rregull jo vetëm notat ta synojmë, por të punojmë se si do ta ne ta transmetojmë, ta aplikojmë në vendin e punës. E sa më shumë që ne punojmë në secilin lëndë individualisht, studentët janë ata që bëhen më proaktiv dhe më të hapur. Si dhe janë komod dhe nuk duhet ta konsiderojmë një gjë ta kuptojmë se pavarësisht se ku ne studiojmë, do të thonë gjithë jemi ne konkurrent në tregun e punës. Edhe në kohët të tjerë që kanë përfunduar, nuk jemi të vetmit. E do të thonë zakonisht në gjatë ligjërimeve ku ne punojmë edhe me shkasit e studentëve, e minimizojmë këtë që vetëm ne jemi më të rëndësishmit. Por mundohemi ta gjejmë cila është rruga jonë më e mirë individuale dhe mos të nisemi drejt asaj që vetëm pse ka bërë dikush tjetër të vendoset në mënyrën e tillë. Prandaj do thotë kur flasim për ndërmjetësim të tillë në tregun e punës, nuk është vetëm sistemi që organizohet, por edhe cila është ajo puna e përditshme më simbëndësve me studentët. Përgatitja e studentëve të Universitetit të Prishtinës për tregun e punës, se cilat profile janë më të kërkuara në tregun vendor të punës dhe sa ata janë cilësor në kryerin e një pune të caktuar në fusha të ndryshme, janë përfshirë në hulumtimin, raportin, vlerësimi për përgatitjen profesionale të studentëve nga perspektiva e punëdhënësve. Në këtë hulumtim, në pjesën vlerësimi aftësive të sapo diplomuarve për të integruar njohuritë, paraqitet grafikoni, i cili ofron vështrime në vlerësimin e aftësive të diplomuarve në Universitetin e Prishtinës për të integruar njohuritë e tyre sipas perceptimeve të punëdhënësve.
Në përgjigjet e punëdhënësve, aftësitë e të diplomuarve në UP vlerësohen me shkëlqyeshëm 14.29%, derisa me shumë mirë janë vlerësuar 28.57%. Në raportin vlerësimi për përgatitjen profesionale të studentëve nga perspektiva e punëdhënësve, janë edhe disa rekomandime. Përforcimi orientimit në karrierë për studentët e rinj. Thirrja sektorit publik e privat për punë praktike me pagesë. Zhvillimi avancuar i programeve të punës praktike për studentët. Studimi tjetër analizon pikpamjet ose perspektivën e punëdhënësve për sa u përket të diplomuarve tanë. Do thotë ne mbledhim dhëna ose informacion për organizatat, bizneset ose entitetet dhe tjera punëdhënëse në lidhje me vlerësimin që ata kanë për të diplomuarit tanë, për të parë në këtë mënyrë në terma më precis se cilësia e të diplomuarve tanë se është ajo çfarë kërkohet nga tregu i punës, të këtu sigurisht ne kemi nxjerrë një seri komponentësh të rëndësishëm që janë vlera çmueshme të kërkuara nga ana e punëdhënësve. Megjithatë, ka gjithashtu rekomandime për atë se çfarë tjetër ne mund bëjmë më shumë e më mirë në mënyrë që të përshtasim si cilësin ashtu dhe profilet e studimeve tona me ato të tregut të punës. Ekziston një sigurisht përqendrim konstant tek komponenti lidhjes studimeve që ne ofrojmë me tregun e punës. Dhe kjo në vërtetë gjithashtu e formalizuar, e institucionalizuar në kuptimin që secili program i studimit që i nënshtrohet akreditimit apo riakreditimit, gjithashtu është i detyruar që të adresojë edhe komponentën që ka të bëjë me vlerën praktike dhe me rëndësinë e kërkesat e tregut punës. Në këtë drejtim, sigurisht ekspertët ndërkombëtarë që bëjnë vlerësimin e këtyre programeve që ne paraqesim, gjithashtu angazhohen në diskutime me përfaqësues të tregut punës dhe gjithashtu të diplomuar tanë për të bërë një vlerësim profesional të paanshëm të lidhjes domosdoshme të programeve studimore me tregun e punës. Po përtej këtij dimensioni formal ose institucional, ne në veprimtaritë operacionale në proces të zbatimit programeve tona studimore me njësitë akademike në mënyrë të vazhdueshme i kushtojmë kujdes këtij dimensioni. Gjithashtu, universiteti vetë në vërtetë ofron një program të praktikës me pagesë, vlerën e cilës se kemi rritur gjithashtu dhe ideja është që ne të nxisim sa më tepër prej studentëve tanë që të përfshihen në programin e praktikës në universitet. Po përtej kësaj ne kemi partneritete shumëta dhe po punojmë shumë që të rrisim shkallën e partneriteteve që kemi me institucione publike e private për të rritur mundësitë që secili studente e universitetit ketë mundësinë që s'paku një herë brenda periudhës së studimeve të ndjek një program praktikës dhe sigurisht orientimi ynë është që këto të jenë mundësisht praktika që gjithashtu paguhen ose kompensohen. Vlerësimet e dhëna mbi përmirësimin edhe më tej të cilësisë së studimeve e punës praktike në përputhje me kërkesat e tregut të punës janë ndër kërkesat bazë edhe nga Agjencia e Akreditimit e Kosovës, gjithsesi Këshilli Shtetror i Cilësisë për akreditimin dhe riakreditimin e një programi. Një nga kriteret bazë të cilat aplikon Agjencia Kosovës për akreditim me rastin akreditimit në nivel institucional dhe të programeve është ndërlidhje programeve të studimit me tregun e punës. Dhe këtu ekspertët ndërkombëtar gjatë vlerësimit të programeve i kushtojnë rëndësi të madhe dhe zhvillojnë takime të ndara qoftë me studentët, qoftë me të diplomuarit gjatë procesit akreditimit të programeve të studimit.
Mua më gëzon fakti i këtij hulumtimi që 73% të diplomuarve në Universitetin e Prishtinës kanë gjetë vend pune. Unë e inkurajoj Universitetin e Prishtinës dhe institucionet e arsimit lart që programet e tyre akademike t'i dizajnojnë dhe t'i projektojnë në harmoni me nevojat e tregut punës dhe nevojat e shoqërisë në përgjithësi. Kështu që agjencia si një regulator i sistemit arsimit lart në Kosovë bën vazhdimisht monitorimin e institucioneve të arsimit të lartë për të shikuar nëse ato i zbatojnë rekomandimet të cilat i marrin nga ekspertët ndërkombëtar për ngritjen e cilësisë të programeve të studimit, po njëkohësisht edhe për ndërlidhjen e programeve të studimit me tregun e punës dhe nevojat e shoqërisë në përgjithësi. Me ligjin për Agjencinë e Kosovës për akreditim, i cili javën e kaluar është aprovuar në Kuvendin e Kosovës, zëri studentëve do të dëgjohet shumë më lart, për arsye se do të kemi një anëtar të bordit të agjencisë akreditime të drejta të plota nga radhët e studentëve. Mirpo, njëkohësisht Agjencia e Kosovës për akreditim gjatë vitit kaluar ka realizuar një projekt financuar nga ambasada amerikane, ku kemi nxitur dhe inkurajuar dhe dizajnuar përfshirjen e studentëve në të gjithë mekanizmat e sigurimit të cilësisë, dhe aty përfshihet edhe puna praktike e studentëve në mënyrë që pas përfundimit të studimeve ata të jenë të gatshëm për tregun e punës. Për krahjet të sapo diplomuarit e Universitetit të Prishtinës morën nga drejtues të Ministrisë e Industrisë, Ndërmarrësisë dhe Tregtisë, të cilët premtuan se po punojnë në krijimin e mundësive për mbështetjen e të rinjve përmes startupeve dhe ideve të reja inovative. Ministria e Industrisë, Ndërmarrësisë dhe Tregtisë për qendrën e inovacionit dhe ndërmarrësisë kanë dhënë rreth 1 milion euro, ku këtë vit kena nënshkruar memorandumin e bashkëpunimit për 150.000 euro, për qendrën e inovacionit dhe ndërmarrësisë se thamë në Fakultetin e Inxhinierisë Mekanike të Universitetit Prishtinës Hasan Prishtina. Ministria e Industrisë, Ndërmarrësisë dhe Tregtisë ka hartuar edhe strategjinë e zhvillimit industrial dhe mbështetjen e bizneseve 2030. Kjo strategji është hartuar duke marë parasysh bashkëpunimin dhe dialogun me aktorët relevante të industrisë, por njëkohësisht duke bashkëpunuar edhe me institucionet të ndryshme akademike në vendin tonë. Këtë vit njëkohësisht jena duke e hartuar edhe ligjin për inovacion dhe ndërmarrësi, ku një ndër të arriturat ose një ndër veprimet kryesore të këtij ligji do të jetë edhe vetë themelimi i fondit për inovacion, i cili fond për inovacion e ka qëllimin numër 1 të ofrojë instrumente financiare për të gjithë të rritë dhe të rejat e vendit tonë, të cilët kanë ide kreative, risi dhe inovative, të cilat do të mundësojnë krijimin e startupeve apo bizneseve të ndryshme të vendit tonë. Ndryshime duhet bërë në programet që ofrojnë arsimin e lartë, por përfaqësues të tregut të punës kërkojnë që përveç lidhjes së programeve studimore me tregun e punës, studentët të aftësohen me punë praktike edhe përgjatë studimeve, ku me diplomimin të rinjët të jenë të gatshëm për marrjen e përgjegjësive dhe kryerjen e një pune të caktuar. Industria në cilën punoj është një nga industrive më dinamike në botë. Edhe për ne që punojmë në atë industri e kuptojmë shumë mirë që ndryshimet janë të paevitueshme. Edhe aftësia për të adaptuar në mënyrë të sukseshme në këto ndryshime dhe diçka që duhet gjithqysh me pas parasysh. Që nga themelimi, SQA në Kosovë në vitin 2017, kemi pas në programin ton, ose në ekipin ton student dhe praktikant, ku kam punu dhe kam zhvillu aftësit e tëne dhe kam fillu karierën e tëne. Së voni, para 6 muje, diku ka vjetori, nëntori, e kemi themelu një program intenziv, 6 mujor, të, ku kemi kriju një specializim specifik për inxhinier të testimit të softverit. Kjo është një specializim që jo tradicionalisht ipët në Universitetin e Prishtinës, asë në universitetet tjera në Kosovë. Personalisht, i mentoroj 11 student dhe studente, në karierën e tyre dhe ju jap informata për që zhvillohet tregu i punës. Ky kontribut, edhe fjala kontribut këto është e qëllimshme, është diçka që unë e bëj me dëshirë edhe me vullnet madh, edhe besoj që
përfaqësuese të ndryshëm të kompanive, siç është e Inja dhe drejtori të kompanive e bëjnë këto me shumë dëshirë. Kjo se e shohin potencialin të studentët tonë. Iniciativa të tilla, kur i këshyrim nga perspektiva e studentëve, janë të mirë së ardhra, sepse zhvillohen shkacit e tyre edhe teoritë të cilën mësojnë për universitete bashkohet me punën praktike. Po në anën tjetër, ka këndështrimi i bizneseve, kjo është pak e kushtushme. E kushtushme në nivel operativ edhe në kushtushme në kohë. Sa për ilustrem, studentët që vinë drejt për drejt për universitetit në ekipin ton i nevojiti diku një vjet deri sa bëhen plotësisht të gatshëm për me dalë në tregun e punës ose para klientëve tonë. Kretë kjo që thash, mundemi me marë dy mësime. E para është që kemi munges ose kemi nevoj për lloj-lloj shmëri të profileve specializimeve të ndryshme në kuadër të plan programeve tona. Edhe e dyta është që studentëve tonë po i nevojitet ky një vit shtesë për me jap vlerë. Si biznese, edhe si biznes, edhe si kompani, edhe po besoj që po flasë në emër të kret industrisë tonë, jemi të gatshëm. Jemi të gatshëm me bashkëpunu, jemi të gatshëm me punu në këtë drejtim edhe me vazhdu me kontribu, që ashtu që shemi të kontribu, por ndështëta në mënyrë pak ma të organizume. Raportet në bigjurmimin e të diplomuarve në Universitetin e Prishtinës, cilësi së studimeve, vlerësimin për përgatitjen profesionale të studentëve për tregun e punës, do të jenë vjetore në mënyrë të përmirësimit të cilësisë akademike dhe të punës në Universitetin Publik të Prishtinës.